Vjollca shpesh është akuzuar për operacione plastike, akuza këto që si pasoj janë të pabaza. Këtë thëmë s'kom, se nuk besojnë që s'kom. Do më thonë se kom plot komendi që ke bo botox, ke bo operacione, kjo është më tema që në ka lodhë. Edhe tash, sidomos në pandemi, sigurisht që nuk kom heqë. Bashkë kur pëmtojnë, për do kështë shumë freskët. Kështu që nuk jom kunder, në asë një mënyrë nuk jom kunder, se kur të bon me undi mirë, është në regullë që ato që bojsh. Sekret nuk kam, po nuk i dipse. Nuk jom heqë kujdeshme. Nuk bëj kur gjotë diçka që me majtë vetën gjithë qysh, nuk mbaj dieta, nuk bëj ushtrime. Ecje pak e heq, kështu që nuk e di ka dorë Zoti. Emri i saj është i përmendur në portale edhe për lajme të pavërteta. E për Showtime, Vjollca tregoi se cili lajme ka prekur shumë atë. Mos thëm nuk mbojnë përshtypje heq, më ndodhë në e një kërë më pysin tani po thanë, po shkrujtëm, po së mbojnë shumë përshtypje. Përshtypje më ka bo njona që një titull që u konë shumë, që ka thonë ka vdik, dhe një është shqetsu disa familjarët mi deri sa më kanë marë në telefon, një shoqe ma e Suarekës, më ka thirë edhe të kajtë edhe të kjusë po besoj që jo më tutë një ty, kështu që ato shqetsime jënë pak të prume. Këto fejesa, martesa, ndamje, bashkim, s'ka problem në të polin, unë jam në regullë, edhe me jetën private, edhe me jetën temë, kështu që ka që metet. Këngëtarja u pyet se a është në lidhje dhe përgjigjja e saj ishte aspohuese e asmohuese. Nuk jam e gatshme hala me zbulu, do të zbulohet shpejt. Ta shohim që po ndodhë. Vjollca ka folur edhe për nënën e ndjerë, prej të cilës thot se ka trashëguar tipare. Ajo është mungesë çdo ditë, edhe nështë ta të shku kohat mungon edhe ma shumë, nana dhe baba, pak, po... Si jetë ashtë, kështu që s'kena që me bo. Më thonë që kam shumë t'i pare të ajë.